Si shembull, mund të them që ne jemi një vend i vogël dhe nuk jemi në një pozitë për të ndryshuar fatin e ndonjë lufte apo të ndonjë konflikti apo të ndonjë betaje. Por kur ne na kërkohet që të ndihmojmë, jemi më së të lumtur ta bëjmë. Sepse jo çdo ditë mund të jesh i dobishëm duke qenë kaq i vogël. Dhe jo çdo ditë që në këtë jetë dikush të kërkon ndihmë. Pra praktikisht ne na kërkohet që të ndihmojmë me grupin MEK, grupin opozitar iranian, që janë disa një kafshat e fort me thënë të drejtën, sepse përndryshe ata do të ishin masakruar në Irak nga shërbimet sekrete iraniane, dhe na u kërkua që të shpëtojmë jetët e tyre dhe të shpëtojmë jetën shqiptarët e kanë ADN-në e tyre, dhe kjo është parë në histori. Dhe i vetmi vend në Europë me popullat më të madhe hebreje, sepse të gjithë ata u ndjenë të sigurt në Shqipërinë, në vend që të largoheshin nga vendi, po vinin gjithmonë më shumë në Shqipëri. Dhe asnjë hebre nuk i është dorëzuar nazistëve. Dhe ne ishim shumë të lumtur që të prisnim 500.000 refugjat që po i shpëtonin pikërisht pastrimit etnik në Kosovë nga regjimi i Slobodan Miloševićit, e hapëm dyert dhe për afganët nga Kabuli, dhe mijëra prej tyre erdhën dhe u shpëtuan në Shqipëri. Pra, ne bëm po të njëjtën dhe me këtë grup opozitar iranian, por nuk është e njëjta në sensin dhe kuptimin e rrezikut, sepse janë opozita iraniane. Megjithse marrëveshja ishte e qartë që ata do të qëndronin në Shqipëri për të qenë të sigurt dhe jo për ta kthyer Shqipërinë në një platformë politike përkundër regjimit. Dhe faktikisht disa ngjarje ndodhën dhe ne u sulmuam me një sulm në shkallë të gjerë, shumë i avancuar përsa i përket shërbimeve kompjuterike, dhe tashmë ishim një vend kryesor në Europë që jepnin shërbime online, dhe ne u prekëm dhe për të rritur pikërisht sigurinë tonë kibernetike na kërkohet më shumë mbështetje nga Kongresi dhe nga Senati, por kjo nuk është tashmë në lajme, dhe kur nuk je në lajme, nuk je më problem. Dhe ne po përpiqemi që të bëjmë gjithçka për të fuqizuar sigurinë tonë kibernetike.